Temperaturat shkojnë në zero, a cari mbërthen edhe Shqiprinë. Nëse menduat se dimri iku e keni gabim, kjo fundjavë do të rikthej në vend acarin, dëborën dhe temperaturat në 0 gradë. Si pas shërbimit meteorologjik ushtarak, dita e nesërme parashikohet me rreshtje shiu që në orët e para të 24 orëshit me intensitet ulët. Në lartësin mbi 200 metër do të ketë rreshtje dëbore, ndërsa në mesditë dhe kryesisht pas dite, rreshtjet e shiu do të kthehen në rreshtje bore në pjesën më të madhe të territorit, madje edhe në vendet bregdetare. Shërbimi meteorologjik ushtarak paralajmëron se ngri do t'jen prezente në vend për ditë me radhë.